them të vërtetën, fal një angazhimi të jashtëzakonshëm edhe të stafit edhe të gjetjes së partneriteteve të duhura, Bashkia Shkodrës tashmë është përfituese e këtyre dy fondeve në një vlerë, njëri në vlerën 290.000 euro dhe tjetri në vlerën 113.000 euro. Janë dy projekte shumë të rëndësishme dhe shumë inovative për çështjet që Bashkia Shkodrës ka, së pari ndaj menaxhimit të metjeve publike edhe së dyti ndaj menaxhimit të situatave të emergjencave civile. Projekti i parë i fituar, i titulluar Useful, ka të bëjë me ndërtimin e një qendre magazinimi të atyre mbetjeve të cilat nuk janë për të dërguar në lëndfill, por të cilat mund të ripërdoren edhe mund të rivendosen në shërbim të qytetarëve apo shtresave në nevojë përmes riciklimit dhe ripërdorimit të tyre. Ndërsa projekti i dytë territori është një projekt që ka të bëjë me vendosjen e sistemeve të informacionit të duhura dhe blerjen e droneve në mënyrë që të bëhet monitorimi dhe kontrolli i situatave për gjatë periudhave të emergjencës. Janë të dy projekte me një partneritet shumë të mirë si nga ana e Malit të Zi, po ashtu edhe nga institucione dhe institute kërkimore të zonës së Italisë, dhe ne shpresojmë se do të menaxhohen në mënyrën më të mirë duke marrë eksperiencën e duhur, duke shkëmbyer njohuri dhe duke zbatuar projekte që tashmë na fusin në atë rrjetën e partneriteteve me Bashkimin Evropian, duke marrë edhe fonde që janë shumë të rëndësishme për menaxhimin e shërbimeve tona publike.